do të gjendet ose do të plotësohet numri duhur i mbështetjes në parlamentin e Maqedonisë Veriut në mënyrë që javën e ardhshme, të hënën apo të martën, të jetë mundur bajtja e të dy konferencave ndërqeveritare me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut. Kemi diskutuar gjatë takimit për plot çështjet e interesit të dyanshëm. Ne vlerësojmë shumë procesin e Berlinit, një proces i cili ka ndikuar pozitivisht dhe me rezultate konkrete në kuadër të raporteve dhe bashkëpunimit mes vendeve Ballkanit Perëndimor. Sigurisht në vlerësimin ton, Ballkani i Hapur është instrumenti i duhur i cili ka mundësuar që parimet themelore të Bashkimit Evropian, sigurisht është liria e lëvizjes së mallrave, të njerëzve, të kapitaleve, të implementohet edhe në rajonin ton si një instrument i cili ka dhënë rezultate konkrete në ndihmë të sipërmarrësve, qytetarëve dhe të gjithë në rajonin ton. Kështu që në këtë këndvështrim gjej rastin që të kujtoj që kancelari Scholz është shumë i qartë në vazhdimin e procesit të Berlinit dhe natyrshëm kancelari Scholz e ka në prioritetet e politikës jashtme gjermane ecjen përpara në procesin e antarësimit të vendeve Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dhe në fund, por që është do ta quaja më rëndësishmja edhe në aspektin e komunikimit drejt për drejt me Zotin Ahmetovic, gjej rastin ta falenderoj. Jo vetëm në emër të kuvendit të Shqipërisë, por besoj edhe në emër të Parlamentit Kosovës, qëndrimin e qartë të Zotit Ahmetovic dhe të kryetarit të delegacionit gjerman në Asamblenë Parlamentare të Shqipërisë të Europës, Zotin Zhvabe, për deklaratën e tyre dhe fjalën në Bundestag në mbështetje të aplikimit të Kosovës për antarësimin në Këshillin e Europës. Është një qëndrim i qartë dhe që ishte një prej mbështetjeve të para që Kosova mori në kuadër të antarësimit në Këshillin e Europës. Leonit ja kaloi fjalën Zotit Ahmetovic duke falendëruar me gjithë zemër për gjithë mbështetjen e tij dhe për gjithë energjin që ai ka dhe vëmendjen e veçantë që ka për Ballkanin Perëndimor, jo vetëm si raporter, por dhe ndjesia dhe kontaktet e përditshme që ne kemi institucionalizuar tashmë në dobi të marrëdhënieve dypalëshe. Fit of bilateral relations. Faleminderit miku im. Është hera e parë për mua që jam në Shqipëri, në Tiranë, ja është një nder i madh për mua që ndodhem sot këtu me ju. Faleminderit për ftesën, Parlamentit të Shqipërisë, për qenë këtu si raporter i Gjermanisë në llogari të Partisë Social-Demokrate të Gjermanisë. Më lejoni tanis me diçka tjetër para se të kalojmë te çështja kryesore që është procesi i integrimit në Bashkimin Evropian. Dëshiroj realisht të falenderoj kuvendin e Shqipërisë në mënyrë të veçantë mikun ton të Partisë Social-Demokrate, si dhe kryeministrin Edi Rama për qëndrimin e qartë pas datës 21 shkurt, pas pushtimit rus të Ukrainës. Ata kanë qëndruar shumë afër nesh në qëndrimin tonë, duke qenë solidaritet të plot me njerëzit dhe qeverinë e Ukrainës. Duke qenë të qartë kundër regjimit rus në Ukrainë. E di që nuk është e qartë, por ju, pavarësisht sa i keni qenë krah nesh, duke dhe një qëndrim dhe sinjal të qartë, për pozicionin evropian në këtë çështje. Pas kësaj, duhet të mendojmë si një qeveri e re gjermane për këtë rajon strategjik, Ballkanin Perëndimor, sa i rëndësishëm është ai për paqen, prosperitetin
jo vetëm për Ballkanin Perëndimor, por dhe për Bashkimin Evropian. Ne si qeveri e re dhe si Parti Social-Demokrate dhe për mua si raporter, e shohim Shqipërinë, këtë vend dhe popullin shqiptar si antar të Bashkimit Evropian. Para tre javësh patëm një konferencë për të ardhmen evropiane të Ballkanit Perëndimor. Duhet ta them se jam dhe vetë kritik. Kishim një rast shans historik të jepnim Kosovës liberalizimin e vizave, të jepnim dhe të mbështesnim Maqedoninë e Veriut, sidomos Shqipërinë për hapin e ardhshëm në Bashkimin Evropian dhe për të ndihmuar dhe Malin e Zi për të mbyllur të gjithë kapitujt, por ne e humbëm këtë shans historik. Ndaj, kjo javë do të jetë një javë historike dhe ne si qeveri gjermane dhe si parlament gjerman do të punojmë që javën e ardhshme Shqipëria të mund të nisë negociatat. Ju si Shqipëri, Tirana e gjithë Shqipëria shqiptarët e meritojnë të jenë pjesë e familjes së Bashkimit Evropian. Me lejoni ta them dhe personalisht, jo vetëm si raporter për Ballkanin Perëndimor, jo vetëm si politikan i Partisë Social-Demokrate, por dhe si Atis Ahmetović, familja ime vjen me origjinë nga Ballkani Perëndimor. Unë e njoh mentalitetin dhe ju e njihni timin. Mendoj që mentaliteti i Ballkanit Perëndimor është mentaliteti shqiptar. Dhe gjitha kjo është shumë i përafërt me mentalitetin e Bashkimit Evropian. Mendoj që Shqipëria mund të sjellë më shumë dinamik në Bashkimin Evropian si antare në të ardhmen. Ndaj, ju nuk keni vetëm mbështetjen time politike, por dhe mbështetjen time personale për integrimin dhe antarësimin tuaj në Bashkimin Evropian. Dhe po besoni që po punojmë fort për këtë dhe nesër, pas një dite shumë të gjatë në Shqipëri, do të vizitoj Maqedoninë e Veriut për të mbështetur qeverinë dhe për t'i bindur ata, për të arritur një kompromis, për të arritur kompromisin, për qafuar kompromisin e Bashkimit Evropian, për gjetur një zgjidhje për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ne na duhet që Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria në Bashkimin Evropian. Më lejoni të përshkruaj planin ton për Ballkanin Perëndimor. Duam të punojmë për liberalizimin e vizave për Kosovën. Mendoj që shumë njerëz nga Kosova ndoshta po e shikojnë këtë konferencë shtypi dhe dua t'i çoj një sinjal të qartë atyre që ne po punojmë për liberalizimin e vizave dhe për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. E dyta, Maqedonia e Veriut dhe shqiptar dhe Shqipëria të nisin negociatat. E meritojnë, duhet ta kishin marrë dhe vite më përpara këtë hap. Mendoj që qeveria shqiptare dhe siç ka bërë detyrat e veta qeveria shqiptare dhe parlamenti edhe ne duhet të bëjmë detyrën tonë. Mendoj gjithashtu që të kemi një status të ri të për Bosnjën e Hercegovinën dhe Kosovën në Bashkimin Evropian. Jo vetëm për Ukrainën e Moldovën, por dhe për Bosnjën e Hercegovinën dhe Kosovën. Dhe fundit, Mali i Zi, kemi kontakte shumë të mira me kryeministrin atje, Mali i Zi gjithashtu duhet të kap hapin e ardhshëm. Vjen ndërkohë kjo konferencë për shtyp e kreut të grupit parlamentar Partisë Socialiste dhe deputetit të Bundestagut Gjerman, Ahmetović. Foli për politikën e re gjermane të jashtme dhe për politikën tonë kundrejt Ballkanin Perëndimor, që është një mbështetje plot për rajonin, për Shqipërinë dhe për antarësimin tuaj në Bashkimin Evropian. Në procesin e Berlinit, ne nuk kemi vetëm një proces politik dhe e duam që të nisë dhe një proces ekonomik të vit. Olaf Scholz ka thënë që duam të kemi një staf në Berlin dhe jo vetëm në Bruxelles për këtë aspekt. Ky është një sinjal tjetër i qartë i Gjermanisë për Shqipërinë dhe për gjithë rajonin. Faleminderit shumë për ftesën, për qenë sot këtu dhe besoj mund t'ju them
që mua më pëlqen që të vazhdojmë dhe të forcojmë bashkëpunimin mes parlamenteve tona dhe mes dy partive tona si motra. Le të vazhdojmë punën tonë së bashku. Wait a minute, I have to... I don't have to translate. I don't have the translation, so you have to answer it. Mr. Bauer, you are the first politician who announced the dates for the first intergovernmental conference. They didn't say both countries or just Albania will be part of this intergovernmental conference. The European Union is not the couple of Albania and North Macedonia. Did you confirm that it will be both countries? Yes. That was a question from Mr. Bauer. Okay. Spari, ajo që ka rëndësi, është fakti që në Berlamon, që është ndërtesa e Komisionit Europian, dhe në Këshillin Europian, përgatitjet janë gati për të hënën apo të martën, që të mbahen, mbahet konferenca e parë ndërqeveritare. Ajo që unë thash me shpresë është që brënda kësa jave, edhe Zotja Medovic e ta, një prej detyrave të shtëpis të vendosura në kuadrë të planit frances për Macedoni Veriu të përmbushet. Dhe thirja ime për të gjithë kolegët deputet të parlamentit të Macedonis Veriu është që ky parakush do të shuje të plotësohet gjithë sa jave në mënyrë që në ato 2 ditë, 18-19, apo 20, të ketë mundësi që dhe Maqedonia e Veriut të mbaj konferencën e parë ndërqeveritare. Prandaj, gjithmonë ne shqiptarët kemi një fjalë që shpresa vdes e fundit, kështu që në këtë aspekt, unë mendoj që pjekuria politike e çdo deputetit të parlamentit të Maqedonisë Veriut do të te kaloj agendat politike të kraut ku bëjmë pjesë, dhe këtu ftesa më shumë është për opozitën e Maqedonisë Veriut që të mbështesin marjen në kohë të këti vendimi, është një moment historik, dhe këtu i bashkojmë pastaj kontekstit geopolitik për cilin foli Zoti Ametovic. Jetojmë një moment të për të vështirë në Europë, ndoshta më i vështiri që nga lufta e dytë botërore. Dhe ky kontekst i ri geopolitik kërkon vendimarje të rëndësishme. Dhe kjo është dhe arsyeja që kancelari Scholz ka qenë shumë i qartë në një përshpejtim real të perspektivës antarësimit në Bashkimin Evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe ne mbështesim plotësisht qoftë propozimin e kancelarit Scholz, por dhe atë që quhet komuniteti politik europian, propozimi i presidentit Macron, në këndvështrimin e një bashkimi sa më të shpejt të gjitha vendeve të Europës në një komunitet ku vendimarja natyrshëm tjetër përbashkët. Ne kemi thënë, ne nuk duam as veto dhe nuk duam as të pengojmë antarësimin e vëndeve tjera, por është shumë e rëndësishme që të kuptojmë që ashtu si që vepruam të gjithë në unison, përsa i përket sankcioneve kundër Rusis, kështu duhet të qasimi të gjithë në sfidat e reja që përbalemi. Ne javën e kaluar votuam në kuvendin e Shqipërisë dy protokollet të antarësimit të Suedis dhe të Finlandës në NATO, dhe ju e patë me një procedur te për të përshpejtuar, sepse konteksti i ri geopolitik kërkon vendim. Nëse do i kthehemi mbrapsht vendimit të Këshillit statusit të vendit kandidat Ukrainës, Moldavisë dhe Gjorgjisë, të gjithë ditë ky proces ishte një proces i përshpejtuar.
Por, konteksti e kërkonte, dhe unë i bashkojëm thirrjes së kolegut Gjerman, që edhe Kosova, dhe më pëlqen fakti që Ahmetović e thot Kosova, edhe Bosnia e Hercegovina, duhet të marrin statusin e vëndit kandidat. Sepse vendimarrjet të tila kërkojnë nuk mund të presin më. Dhe liberalizimi vizave për qytetarët të Kosovës është i çështje që ka të bëj me kredibilitetin e bashkimit Europian në rajonin tonë. Është në turpin e vendimarjes, e vonesa është një turpi bashkimit Europian, sa ko që i vetmi ishull, i rrethuar me mure, me gardë, me tela në Europë dhe qytetarët cilit nuk lejohet lëvizin lirëshëm në hapsirën Europiane është vetëm Kosova. Dhe prandaj unë besoj e shpresoj që krahas mbajtjes konferencës parë ndërqeveritare me Shqipërinë, konferencës parë ndërqeveritare me Maqedoninë e Veriut, Bashkimi Evropian të marrë vendimin që brenda këtij viti qytetarët e Kosovës të lëvizin lirshëm në hapësirën e Bashkimit Evropian si një liri themelore dhe si një pse thash është një turp, sepse kjo duhet kishte ndodhur këtu e 5 vite më parë. Kur Kosova bëri gjithçka, ndryshoi dhe kufin të vet, nëse kujtoni, se ne harrojmë shpejt, dhe për të plotësuar atë kusht. Kështu që zoti Balla do të jeni masa për inceneratorët për post kompanive të digjale, por tani me kompaninë emër të Vdekurës. Tani të përcjell mikun për cilën kemi pasur mundësinë të diskutojmë dhe këtu më keni, un jam i vetmi që nuk i shmange më asnjë lloj pyetje, kështu që dakord. Faleminderit. Dankeschön. Faleminderit.